Hai! Hai! Sot jena duke shkuar në qytetin e bukur të Prizren. Jena qu pak sjarët, kena me shku edhe kena me bu një eksperiment shumë të mirë. Jena du dosht me provu se a më nësh me kalu një dit në Prizren me 5 euro. Mdzejti dili, mdzejti hona, ik dënart se sa shkë nga mërri në Prizren me Lili. Oh, Lili! Më zbëgjuarm. Kja me bu një challenge. Me 5 euro me qu ditën në Prizren. Kena të njës për kalu. Halja s'kena hargju asë një fore. Okay guys, this place is very good for breathing. Mirë dita. Mirë dita, një mirë. Shqiptar, jam shqiptar. S'kam po kur borë me sy njës. Kur s'sha njeri borë me sy. E shë me... Së të dita lidi, si ketë me s'kan mja po që të të... Apo nga galëzën, që mujna me bo me pesera në Prizren? Mas pari shkojmë te... Me hunger book diqka. Po ku me hunger book me pesera te? Dë njeri... Ama ti dosh me bo me men që dërin te i vonim, frate. Shtoja bile me 10. Bile me 10 euro. Me 5. Jo, qëre, me 5 euro, zakonisht mund është me bo shumë sen në Prizren. Se une shpesh me 5 euro, 5 euro jargjoj maksimumi kur dalë. Shpesh ndodhë. Por nëse ki me hongër edhe qka ma problem është me 5 euro. Unë e birë asë nuk me hongër, asë nuk me pi, asë kur gjithë pej Prishtinë. Por me hongër, adin qka. Nalë nalë vesh pak, më fani që ndërpreva videon, shumë pak u mjë marrë ku. 90% që jenë të e këshyrë qëtu videon nuk e kanë subscribe kanalin. Atëherë ju lutna, qatë 90% që hek në komplet, bëne 100% ata që e kanë subscribe. Do me thonë, shkëni bëni një subscribe qëta është për momentin, nalë një videon, bëni një subscribe ose qëtë nalë diko një auqesëm, aty togi ku është. Ja auqesëm bëni një subscribe, mos arroni me bu like, edhe share, bëni një videon sot mundi me shpërndo. Komentoni qëfar video, do një me po videon e radhës. Me morë, me nalë, me morë nga i kifle në qëtë. Fri nga njonit në rrugë, me se... Burek, ku ka të mirë burek këtë, so bureke? So bureke? Inflacioni tash jo anë këtë jo. Në më dhëmë kush i ko 5 euro dhe dhëmë me mbjetu në Prizren, harrën e se së në mbjetën i ma mirë kërë një bërës dika. Kena hi që tu, ku jena hi, të beska kena hi. Po më njëllë me bojt dhe qka. O një më bojt gjatë 5 euro, ta zdi jam për vejtë e bojt gjatë 5 euro. So për më mbjetu një ditë në Prizren. Asme një nërdotarës. Pak me la 5. Njërë gjysë në 5 qëvopa, njërë gjysë një erën bëhet 4 erën. Sojnë 5 qëvopa? Njërë gjysë. Njërë gjysë, a me bje 5 qëvopa. 5 qëvopa, thot. Kur gjysë bësi si të kjo? Dhe edhe një pinje këmë këllë 0. Sa përë të mërë gëndë? Njërë gjysë ku. Dhe me thonë në qëtash në start e arxhëva 3 njërë gjysë. Dhe me thonë në këmë edhe njërë gjysë. U, isha të ronit. Usë me morë në nëjnë nëzët privilegjë. Të me dhonë në një argjua vishë dhe jare gjysh. Ku atë kullën që e përësit asë më frënë në shqyqet. Mësë në lypë një. Më frënën dhe protokolla, ta mas ushimi. Shola së në bjenë taj mas protokolla pak i e sa. Se... Dhe që atë qësë liprin. Që liprin? Fani, vishëllë e sohira dhe mo për sot që ju pëngëj absolutisht heq. Mundësisht, shkru në koment në cilin qytet, po dëni me po, do me thonë, edhe një CVD, amo kësoj here, kena me bu me 2 euro. Cilin qytet po keni qef, edhe nëse dëni me bu me 2 euro qëto, me 2 euro po me kotër bibjen, me 2 euro, nëse dëni me bu qëto me 2 euro, atëherë bëjnë një 3.000 lojka në qitë video, e bujna me 2 euro, edhe në cilin qytet merë mas shumë ti. Du me thonë në koment kur të shatë i cili qytet mas shumë ti për kategorizuhet, që ato kina me shku. Kështu që mës kësine. Më falë një këshër në mos ju pengoj për sonë të u kry dhere videon e rrallës. Ej, notën e mirë, falë ndire shumë. Ej, notën, ej, qa. Qërë mërë po thotë për zërejnë. Prizren një ndër vendet më thotë apo ndohet. Kretin, kret.
Më thonë, e kena kry bukën, në kanë me 2 rëgjys. Jusë po fokusuhën. Në kanë me të 2 rëgjys. Ta është të 2 rëgjys, kem njëtë me blinë e shenë të pi. Edhe parking, edhe... Edhe... Më shë s'ku të zemi hongërën. Të janë, edhe në e që me hongërën. Të janë. I ypë kjo, kjo e kap bi, kjo e kap Kimpin për bishti e kap. E kam njët, qëtash Spëm pijet veç ma vën më nol në e ka rrugës. Hei, ishte një dit e mirë. Edhe një operacion i sukseshëm, mund të them. Ika? Ika. Na iki. A është mund shpe me pas... me... me 5 euro. Me 5 euro? Për i zeren. Po, mërë. Në më dhëndë vish nëse rrën unë. Jo, të ndit, jo. Anë buk vish njerë. Vish njerë, anë buk, tani ma në Ramazan. Po... Për Ramazan, po. Po, për Ramazan, po. Për Ramazan, jo se... Ja, rritën shpimet një me. Rritën. Jo, a? Me 5 euro, anë jaj që iftarin, anë 4 euro. 1 euro maj që aty me të gjinën për... Po, vish nëse vjen, vish nëse vjen për i zeren. Ja më të pesë euro i ka up. Dë euro i qysi ka up. Aj në, abre alel, abre alel. Se ty kur të merë njëri, di ka, ma mirë, o, ku, o, zët. Par njëri, pa lidhje, ja. Absolutisht kur më se merë një alilin kërka jes. Do me thonë, dë euro i qysi qa metën. Ne ka bli, ka një gol. Kena bli 2 gol, da ka 50 cent. Njëra dhe njëra i qysi më kanë mitë. Tash, besoj që me këtë video vërtetut që mëni me kalu ditën me 5 euro. Na, absolutisht nëse nuk jeni në dvorën pej kafës, me pej kafe, pej cigarës, jashtë aty në përfoljën për vetë, esim bës vetë që shëm. Buk shak më ngërë njëherë, jëmë dollë jëmë knollë shumë shëti, jëmë shku atje në alpë në kala, jëmë këthy, kena net, kena shku, me ngërë buk të beska. Ja? Kena shku ma ungrë buk të beska. Në kam pru një 5 që mu më bu 2 euro i gjys. Edhe kaj gut uj të shadervanit. Në kam knoll gjolla shumë uj mirë shkon qaj. Edhe ma 2 euro i gjys o metën. 2 gull da kanë njerë. Një euro i gjys o më kanë metu me tonë mu qëtash. Po sështë që përshe që kam nevoj mjarë gjullat që ato një euro i gjys. Per uj, për erën tjetër në e ka. A nesëra. Pa ndire shumë që keni këshur këtë video dhe rinë fund. Ju përshëndes gjithve, falënderit shumë edhe mirë se ju gjeta se jena rikthy përfundimisht edhe që shumë kalëzua në video tjera mos harrani që jeni të interesu me po daily vlogs atëherë me pëlqimin e juv vazhdoj në daily vlogs bojmë falënderit shumë, shimi video në radhës, peace out.